bazuar në njoftimet e media dhe nga informacione që vijnë nga kuvendi, jemi vënë dieni se disa deputet kanë shprehur dëshirën që të bashkohen grupit tonë parlamentar. Si kryetari këtij grupi parlamentar, jam ende në pritje të njoftimit për njoftimet e tyre shkresore, drejtpërdrejt nga ata ose nga administrata e kuvendit. Ndërkohë, shprehemi njohën dhe vlerësimet më të sinqerta kolegëve deputet që duam të na bashkohen dhe i siguroj se sa po kemi shkresat e tyre pranë grupit tonë, do të shqyrtojmë ato rast pas rasti, duke respektuar të gjitha procedurat dhe rregulloren e kuvendit të Shqipërisë dhe domosdoshmërisht dhe procedurat dhe rregulloren e grupit tonë parlamentar. Që nga krijimi i këtij grupi, grupi jonë ka pasur si raste pranimi, ashtu edhe raste si ai deputetit Antipërmeti që me shumicë votash e kemi rrëzuar kërkesën e tij për të bashkuar grupit tonë parlamentar. Duhet të vijojmë të respektojmë praktikat e mira të respektimit të procedurave dhe rregulloreve të kuvendit të Shqipërisë dhe patjetër edhe rregulloren e grupit tonë parlamentar. Asnjë deputet nuk mund të bashkangjitet grupit parlamentar demokrat se Don Gramozruçi për të mbajtur kryetare Rubina Hajdari. I bëjmë thirrje Gramozruçit që të mos fusë hundët në çështjet e grupit tonë parlamentar. Nuk e vendos dot Gramozruçi se kush vjen dhe kush ikën nga grupi jonë. Atë e vendosin vetëm antarët e tij, siç e parashikon edhe rregulloria e grupit tonë parlamentar. Prioriteti politik i grupit tonë parlamentar nuk ka ndryshuar. Ne jemi në kuvend për të mbështetur fuqimisht e me të gjitha energjitë tona reformën drejtësi, reformën zgjedhore, si dhe agjendën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për çlirimin e Shqipërisë nga të gjithë korrupturit politikan që sot janë aktualisht në qeverisje. Ndërkohë, grupi parlamentar dhe unë si kryetari i tij i shprehim gjithë mbështetjen tonë zonjës Hajdari si kryetare e Komisionit Parlamentar të Reformës Zgjedhore. Për vetë rëndësi jetike që ka reforma zgjedhore dhe për shkak se ajo tashmë është kauza kryesore e jona si grup, nisur nga zhvillimet e fundit, duhet të tërheqim vëmendjen se ajo është aty si përfaqësuese e grupit tonë parlamentar, e opozitës parlamentare dhe jo si përfaqësuese ad hoc e Gramozruçit.